Kur mbaroi së thëni këto fjalë, Jezu ju tha dishepujve, ju e dini se pas dy ditësh është Pashka, dhe biri njeriu do të dorëzohet për të kryqëzuar. Atëherë kryepriftërinjtë dhe pleqtë e popullit u mblodhën në oborrin e pallatit të kryepriftit që quhej Kajafa, dhe së bashku vendosën që ta kapnin Jezuin me dredhi e ta vrisnin. Prandaj thoshin, jo gjatë festës, që të mos ndodhë në një trazirë në popull. Jezu i gjëndej në Betani, në shtëpinë e Simon të lebrosurit, ndërsa po rrinte në tryezë, ju afrua një grua që mbante një enë alabastri me mirë shumë të kushtueshme dhe e derdhi mbi kokën e tij. Kur e pan këtë gjë, dishepujt u zemruan dhe than, përse u bë gjithë ky shpenzim? Kjo mirë mund të ishte shitur shtrenjtë dhe paratë u jepeshin të varfërve. Por Jezu e kuptoi se çfarë po thoshin e u tha, përse e mundoni këtë grua? Ajo bëri për mua një vepër të mirë. Të varfrit i keni gjithmonë me ju, dërsa mua nuk më keni gjithmonë. Ajo e derdhi këtë mirë mbi trupin tim dhe këtë e bëri për të më përgatitur për varrim. Me të vërtet po ju them, se kudo që të shpallet ungjilli, në mbar botën do të tregohet në kujtim të saj kjo që bëri. Atëherë njëri prej të 12-ve, ai që quhej Judi Iskarioti, shkoi te kryepriftërinjtë dhe u tha, çfarë do të më jepni po t'ju adorzoj? Ata i dhanë 30 monedha argjendi. Që nga i qast, Juda kërkon të kohën e përshtatshme për ta tradhtuar. Ditën e parë të festës së bukëve të pambrujtura, dishepujt erdhën te Jezui dhe i thanë, ku dëshiron ta përgatisim darkën e Pashkës? Jezui u tha, shkoni në qytet te filani dhe i thoni, mësuesi thot se koha ime është afruar. Unë dhe dishepujt e mi do ta bëjmë Pashkën në shtëpinë tënde. Dishepujt bën siç i kishte urdhëruar Jezui dhe përgatitën darkën e Pashkës. Në mbrëmje, Jezui ul në tryezë me të 12-të dhe ndërsa po hanin, tha, me të vërtet po ju them, se njëri nga ju do të më tradhtoj. Ata u trishtuan shumë dhe filluan ta pyesnin njëri pas tjetrit, mos jam unë o Zot? Ai u përgjigj, ai që e ngjeu kafshatën në të njëjtën pjatë me mua, ai do të më tradhtoj. Biri i njeriut po shkon, sikurse është shkruar për të, por mjera i njeri që e tradhton birin e njeriu. Pra të njeri do të kishte qënë më mirë të mos kishte lindur. Juda që e kishte tradhtuar, tha, mos jam unë mësues? Jezu i tha, ti vetë po e thua. Ndërsa po hanin, Jezu i mori bukën, tha lutjen e bekimit, e theu, u adha dishepujve dhe tha, merni, hani, ky është trupi im. Mori edhe kupën, edhe pasi tha lutjen e falënderimit, u adha atyre dhe tha, pini të gjithë prej kësaj, ky është gjaku im, gjaku i beslidhjes që derdhet për shumë njerëz për faljen e mëkateve. Unë po ju them, se nuk do të pi më nga ky fruti hardhis, deri ditën që do t'a pi të re, së bashku me ju në mbretrinë e atit tim. E si kënduan një him,
shkua në malin e ullimve. Pastaj Jezui u tha, në këtë nat ju të gjithë do të humbisni besimin në mua, sepse shkrimi shenjtë thot, do të godas bariun dhe delet e tufës do të shpërndahen. Po kur të ngjallem, do të shkoj për para jush në Galile. Pietri i tha, edhe nëse të gjithë do të humbasim besimin në ty, unë nuk do të humbas kur. Jezui i tha, me të vërtet po të them, se po këtë natë, para se të këndoj gjeli, ti do të më mohosh tri herë. Pietri i tha, edhe nëse duhet të vdes me ty, nuk do të mohoj. Kështu thanë të gjithë dishepujt. Pastaj Jezui shkoi bashkë me dishepujt në një vend që quhet Gjetsemani dhe u tha, rini këtu, se unë po shkoj më tej për të lutur. Ai mori me vete Pietrin dhe dy bijtë e Zebedeut e filloi të ndjente trishtim dhe ankth. Atëherë u tha, shpirti im është i trishtuar deri në vdekje, qëndroni këtu dhe rini zgjuar me mua. Pasi shkoi pak më tej, ra me fytyrë për dhe u lut. Ati im, po të jetë mundur, largoje këtë kupë prej meje. Me gjitha të u bëft, jo si dua unë, por si do ti. Pastaj Jezu i erdhi te dishepujt dhe i gjeti duke fjetur. Atëheri tha Pietrit, nuk mundet të rini të zgjuar me mua, as edhe një orë. Rini zgjuar dhe lutuni që të mos bini në tundim, se shpirti është i gatshëm, por trupi është i dobët. Jezu i shkoi për të dytën herë dhe u lut, ati, nëse kjo kupë nuk mund të hiqet pa e pirë unë, atëheru bëft vullneti ju. Kur u kthye, i gjeti përsëri duke fjetur, sepse u ishin rënduar sytë. Pasi u largua përsëri, shkoi u lut për të tretën herë me të njëjtat fjalë. Pastaj erdhi te dishepujt dhe u tha: "Ende po flini e po pushoni?" "Ja, erdhi ora dhe biri njeriu po dorëzohet në duart e mëkatarëve. Ngrihuni të shkojmë." "Ja, po afrohet ai që po më tradhton." Ndërsa Jezu ishte ende duke folur, erdhi Juda, njëri prej të 12-ve, bashkë me një turm të madhe, me shpata e shkopin, të dërguar nga kryepriftërinjt dhe pleqtë e popullit. Tradhtari u kishte dhënë këtë shenjë: Jezu është ai që unë do t'a puth, atë kapni. Dhe me njëherë ju afrua Jezuit dhe i tha, të përshëndes mësues. Dhe e puthi. Jezui i tha, mik, bëj atë që ke ardhur të bësh. Ata erdhën, e kapën Jezuin dhe arrestuan. Dhe ja, njëri nga ata që ishin me Jezuin, nxori shpatën, goditi shërbëtorin e kryepriftit dhe i preu veshin. Atëherë Jezui i tha, ktheje shpatën aty ku e kishe, sepse të gjithë ata që rrokin shpatën, nga shpata do të vdesin. A mendoni se nuk mund t'i lutem atit tim, që ai të më dërgoj me njëherë më shumë se 12 legjione ëngjësh? Por si do të përmbusheshin shkrimet e shenjta, që thonë se duhet të ndodhë kështu? Atëherë Jezu ju tha turmave, pas keni ardhur të më merrni me shpata e shkopi, si ti isha kusar, unë isha çdo ditë në tempull duke mësuar njerëzit dhe nuk më kapët. Por të gjitha këto
ndodhen që të përmbushen ato që kanë shkruar profetët. Atëherë të gjithë dishepujt e braktisën dhe ikën. Pastaj ata që e kishin arrestuar, e quan Jezuin të kryeprifti Kajafa, ku ishin mbledhur skripët dhe pleqt. Pietri e ndoqi Jezuin nga larg, deri te kobori i pallatit të kryepriftit, dhe pasi u fut brenda, u ul mes shërbëtorve për të parë si do të mbaronte kjo gjë. Krye priftërinjt dhe gjithë sinedri kërkonin dëshmi të rreme kundër Jezuit për ta dënuar me vdekje, por nuk gjetën asnjë, edhe pse u paraqitën shumë dëshmitar të rreme. Në fund, dolën dy veta dhe thanë: "Ky njeri ka thënë, unë mund ta shkatërroj tempullin e Perëndis dhe ta ndërtoj për 3 ditë." Atëherë kryeprifti u ngrit e tha: "Nuk ke asgjë për të thënë për çfarë po dëshmojnë kundër teje?" Jezui heshti. Kryeprifti i tha: "Të përbej për Perëndin e gjallë. Na thuaj, a je ti Krishti, biri i Perëndis?" Jezui tha: "Ti vet po e thua, por unë po ju them se që tani e tutje do ta shihni birin e njeriut të ullur në të djathën e Perëndisë së pushtetshëm, duke ardhur biret e qelit." Atëherë kryeprifti shqeu robat e tha: "Fyehu Perëndin, ç'na duhen më dëshmitarët? Ju e dëgjuat tani fyerjen që i bëri Perëndisë. Çfarë mendoni?" Ata ju përgjigjen: "Meriton vdekjen." Atëherë filluan ta pështynin në fytyrë dhe ta gutisnin me grushte. Disa i binin me shuplaka dhe i thoshin: "Gjeje, kush të goditi, o Krisht?" Pietri rrinte ulur për jashtë në obor. Një shërbëtore erdhi tek ai dhe i tha: "Edhe ti ishe me Jezu Galileasi." Por Pietri e mohoi para të gjithve e tha: "Ti nuk di ç'po flet." Kur po dilte nga porta, atë e pa një shërbëtore tjetër e u tha atyre që ishin aty: "Ky njeri ishte me Jezuin e Nazaretit." Por Pietri e mohoi përsëri duke u betuar: "Unë nuk e njoh këtë njeri." Pas pak, ata që ishin aty ju afruan Pietrit e i than: "Me siguri je një nga ata, sepse të tradhton e folura." Pastaj Pietri filloi të mallkoi e të bënte be: "Nuk e njoh këtë njeri." Atë çast këndoi gjeli, dhe Pietrit ju kujtuan fjalët e Jezuit përpara se të këndoi gjeli: "Ti do të më mohosh 3 herë." Pastaj doli për jashta e qau me hidrim.